Ç'po ndodh në Shqipëri? Ngjela godet me mesazhin, tregon kush e mban peng zhvillimin e shqiptarëve. Avokati Spartak Ngjela ka shkruar një mesazh në rrjetet sociale. Ngjela shkruan se edhe pse udhëheqësit shqiptar shprehin se problemi është armiku, në fakt sipas tij janë vetë ata problemi. Në fakt problemi në Shqipëri ka qenë të janë vetë ata, kryeministrat. Por a do ta zgjidhin ndonjëherë këtë problem? Shkruan avokati, postimi i plot. Problem nuk kemi ne, problem është armiku, kjo është psikologjia e diktatorëve. Sigurisht kampion është Enver Hoxha, por ai nuk është vetëm, shikojni dhe të tjerët kryeministra shqiptar në 30 vitet e fundit, pas Enver Hoxhës. Edhe ata për armiku flasin dhe na thonë se ai është problemi. Në fakt, problemi në Shqipëri ka qënë dhe janë vetëm kryeministrat. Por a do ta zgjidhin ndonjëherë shqiptarët këtë problem?